Qeveria e Serbisë, nëse ancën e djeshme ka miratuar propozimin për ndryshimin dhe përmirësimin e ligjit të sigurisë së komunikacionit në rrugë, me të cilin mundësohet që të rritet shpejtësia në rrugë deri në 130 km në orë. Ky ligj vije si nevojë për të nivelizuar vendimin për kufizimin e shpejtësisë në autorrugë me atë të vendeve të bashkimit evropian. Për çka dhe do të rritet kufizimi në 130 km në orë nga sa ka qenë më parë 120 km në orë. Kjo ide nuk është e re në Serbi, pasi për rritjet shpejtësisë në autorrugë ka disa vite që flitet. Vitin e kaluar ishte paralajmëruar se do të ndryshoj kufizimi, ma dje ishte propozuar 1 shtatori si dita e ndryshimet, por në fund nuk ishte aprovuar. Ndërkohë, Ministresha Ndërtimtarisë, Komunikacionit dhe Infrastrukturës, Zorana Mihajlovic, kishte deklaruar se Ministria e Punëve të Brendshme kishte kërkuar nga Ministria saj që të bëjnë vlerësimin se në cila drejtime mund të rritet shpejtësia. Mihajlovic ka thënë se nuk bëhej fjalë për ndonjë procedurë të thjeshtë, por që pa tjetër duhej ndërrohej ligji i komunikacionit. Kjo edhe ndodhe, pasi që qeveria miratoi ndryshimet, ndërsa vendimin përfundimtar do të jap Parlamenti Republikan. Mihajlovic ka paralajmërua se kur të votohen ndryshimet, kjo nuk do të thotë se automatikisht të gjitha drejtimet e autorrugëve do të lejohet shpejtësia 130 km në orë, por vetëm në ato drejtime që janë të reja dhe të modernizuara.